Pak humor, a din se na ka ardh puna m'u dridh, bro, dridh pe aty nalt, dridh pe këtyne poshtë, dridh pe këtyne anash, tash dridh edhe pak. Siç pe shihni, unë jam shërbimi policor i Kosovës, këtu jam tu ru rrymën se pe vjedhin qytetarët rrymën, unë jam tu ru mos me vjedh. Kam tentu me thy, me vjedh rrymën, po s'e kum lo me thy, edhe se jam këtu tu ru për rrymën. Viti 2013 ka qenë vit i suksesshëm kryesisht, mund të raportojmë për vitin 2013, duke shpresu që në vitin 2014 do të ketë uh, avancim pak më të mirë. Në vitin 2013 ka ndodhur 4235 lidhje para kështu, do të thotë. Pastaj ka ndodh 7343 lidhje mrapa. Do të thotë kanë qenë 750 përmbysje me me kom qafë, këtu që e mojnë, në? Kanë qenë 234 lidhje, po mënoj rrohje me pen, pan, pandrek. Kanë qenë 45.000, jo, rajta 45.000, 4.532 lidhje të komëve, do thotë kësi kleçka që i këna qitë tlak, burzu kështu shpëllo, pa dhe që të kleçkën, ë, blluj për zëvër. Do të thotë policia e Kosovës ka bo një punë të suksesshme, nuk ka pas ndeshje, do të përpara kanë qenë 7-800, sivjet janë kon 2000, do të s'ka pas ma shumë, do të është në avancim. Duke shpresu që në vitin 2014, siç tha edhe kryeministri, do t'ja rritum pagat, me mënyrë, do të 10% 20%, deri 100%, policia e Kosovës apo shërbimi policor i Kosovës ka me qenë ndër forcat më kyçe të shtetit shqiptar. Ja, më shtuti.